Një procedurë që po ju merë kohë jo më shumë se 2 minuta, është kjo gjendje aktuale këtu në Jarin, e ku veturat e cilat po hynë nga Serbia në Kosovë, një nga një janë duke undalur dhe në simbolet e targave të tyre, po vendosin si kers, ashtu si që është bërë edhe marveshja në Bruxelles mes Kosovës e Serbis. E këto gjendje aktuale është të qetë dhe numri për të kaluar nga Kosova në Serbi është me i vogël i veturave, për dallim nga numri i veturave të cilat po hynë nga Serbia këtu në Kosovë. E të gjitha janë duke i vendosur ashtu siç duhet, pra stikers në simbolet të targave të tyre. Kujtojmë se marrëveshja arritur në Bruxelles ka ardhur si rezultat në mënyrë që të ulën tensionet mes Kosovës dhe Serbisë dhe të ndërpritet protesta 12 ditore e cila kishte filluar me 27 or pas vendimit të qeverisë së Kosovës që të ketë reciprocitet për targat me Serbinë. E qetë me pak lëvizje është edhe kjo pikë këtu ku është afër pikës kufitare të Jarinës që lidh Kosovën me Serbinë. Në këtë pjesë ku janë të pozicionuar sot policia e Kosovës dhe ekipet e KFOR-it, ditë më parë, vetëm 2 ditë më herët kishin qëndruar protestuesit serb për 12 ditë më radhë. E përballë tyre kishin qëndruar edhe njësia speciale e Kosovës për të monitoruar këtë gjendje. Dallimi i kësaj dite nga 2 ditët më herët, pra prej 12 ditëve sa kanë qëndruar këtu protestuesit serbë, është se sot rruga është e lirë dhe mund të qarkullohet lirshëm për të kaluar kufirin Kosovë-Serbi. Madje këtu tek stacioni i bazës kryesore i policisë ku janë të vendosur policia e Kosovës, sot është vendosur edhe flamuri i policisë së Kosovës. E ekipet e KFOR-it janë duke monitoruar gjendjen këtu nga afër, ku janë pozicionuar në vendin ku ditë më parë qëndroishin njësiti i special i policisë së Kosovës. E kujtojmë se ekipet e KFOR-it në këtë këtu në Jarin, po ashtu edhe në Bërnjak, do të qëndrojnë për 2 javë ditë të rresht, ashtu si kur se edhe u dakorduan në marrëveshjen në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë, ku këto ekipet e KFOR-it do të monitorojnë gjendjen në tërsi për 2 javë ditë të rresht, duke parë se si do të ecë ecuria e marrëveshjes, sa do të respektohet ajo. E kujtojmë se sot pikërisht që nga ora 8 e mëngjesit, ka hyrë në fuqi edhe marrëveshja në Bruxelles, e ku të gjitha veturat të cilat po hyn nga Serbia në Kosovë dhe veturat që po kalojnë nga Kosova në Serbi, tek simbolet e targat e tyre po vendosen stickers.
pa bukur, bukur kem bukur. Do më dalon pa ka dole. Thank you.